Forza Horizon 7 do t'jetë loja që do t'flasim sot dhe për një update të ri të kësaj loje që do t'jetë falas për të gjithë. Gjithmonë, kompania na ka mësuar të na sjellë update nga më të ndryshmet dhe për ta mbajtur gjithmonë gjallë lojën, dhe të gjithë fansat, me sa duket, e kanë pëlqyer shumë këtë fakt dhe vazhdojnë të jenë të apasionuar mbas kësaj sage të famshme të makinave Forza Horizon. Ky pak është i disponueshëm tani në treg dhe mund ta shkarkoni falas për të gjithë ata që kanë Forza Horizon në çdo konsolë dhe në çdo platformë. Flasim për PS4, Xbox One dhe PC, por nuk lëm pas as gjenerata e reja të konsolave Xbox Series X dhe S dhe normalisht PS5. Loja do të jetë disponueshme në download në të gjitha këto platforma dhe normalisht edhe paku free. I cili do të quhet Super 7, Super 7. Por çfarë ka brenda këtij update-i të kësaj loje? Do të kemi disa ndryshime në fizikën e lëvizjes së makinave, një ndryshim të kohës që na rrethon dhe disa ndryshime të tjera të vogla, të cilat mund të jenë thesa të ndryshme në disa sirkuite të tjera, por edhe harta të reja, të paktën me sa di momentalisht. Por normalisht, jo vetëm këto gjërat janë më kryesore të lojës, sepse pikërisht nga emri Super 7 do të sjellë 7 evente të ndryshme të lojës, të cilat do të ndrojnë me njëa tjetrën në një, le themi, gar ose Olympic gar më sakt, sepse gjithë do të kemi mundësinë të luajmë të 7 eventet njëra pas tjetrës dhe për të parë se kush është më i forti dhe më i shpejti në këtë lojë. Normalisht po shikoni dhe trailerin ndërkohë në ekran dhe tu kuptoni se çfarë po ndryshon nga kjo lojë. Nëse flasim për anën grafike, nuk do të ndryshoj shumë, le të themi as pak, sepse grafikat nuk do të ndryshoj të paktën për konsolat e gjatës së vjetër dhe për PC. Ndërsa për PlayStation 5 dhe Xbox Series X dhe S, gjërat do të ndryshojnë pak, sepse normalisht duke pasur disa motor grafik më të fuqishëm dhe një device më të fuqishëm si që janë pikëri gjenatat e reja të konsolave Xbox dhe Sony, atë me të vërtet që aty grafikat do të ndryshojnë dhe do të betë akoma dhe më realistike si loj.